Përshëndetje fëmijë të dashur. Ja ku takuam përsëri. Sot do të mësojmë diçka të re në lëndën gjuhëmtare. Sot do të mësojmë grafiku i shkronjës G e madhe dhe G e vogël të dorës dhe të shtypit. Jeni gati? I hapim abetaret. Pran vetës merrni edhe ngjyrat, lapsat dhe gomat. Shpresoj se jeni gati për të filluar orën e gjuhës. Para jush është një personazh shumë i dashur për juve. Vështron e mirë. Cili është kë? Hajde shikone. Kush janë këta? Të cila prali keni pa? Është prallë dashur, sigurisht. Unë e di që e gjetët. Kjo është borbardha. Pran vetës, kush janë pran borbardhës? Janë gjugjat. A i numrojmë gjugjat, a janë të gjithë? A mos mungon do njeri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Po, të gjithë janë këtu afër saj. A mund ta shkruajmë një fjali për borbardhën? Sigurisht që po. Edhe mund ta lexojmë. Fëmijë të dashur, a provojmë ta lexojmë një fjali? Dhe shofim se a i dim, a i kemi mësuar të gjitha shkronjat në këtë fjali. Fillimisht e numrojmë fjalët në fjali. I kemi 1, 2, 3, 4. 4 fjalë janë në këtë fjali. A provojmë t'i lexojmë? Provoni në shtëpitë juaja ju. Hajde na betare. Borbardha dhe 7. A mund t'a lexojmë këtë fjalë? Provoni. Është pak ma vështirë. Gjat. Është e vështirë, se nuk e kemi mësu këtë shkronjë. Sot do ta mësojmë shkronjën e re, gjugjë. Ja ku i kemi gjugjat. Kjo është shkronja gjë. Gjë e madhe e shtypit, gjë e vogël e shtypit. Gjë e madhe e dorës, që e vogël e dorës. Vështron e pak? A është vështirë për ta shkruar? Unë mendoj që jo. Sepse shkronja x. E ka shkronjen z dhe h. I bashkojmë që të dyat. Dhe nuk gabojmë, mësojmë mirë, se kur bashkohet shkronja z me shkronjen h, shqiptohet x. Jo vetëm kjo shkron, kemi edhe disa në alfabetin ton, që kur bashkohen dy shkronja, krijohet një shkronjë e re. Nuk e keni besoj të vështirë për ta shkruar në fletoret e juaja. Provoni të shkruani vetëm një herë. Ju pres pak. Besoj që ja dolet. Ju lumt, fëmijë të dashur. Po, tu e kemi edhe shkronje në dorës. E njëjtë është, si kurse të e shtypit, vetëm e përcjellni dzën me të dorës. Shkronjen e dorës nuk e ndalim dorën, i bashkojmë dzën dhe hën. Shkronjat, si kur të janë të ngjitura dorë për dore. Edhe të shkronja z e vogël e dorës veprojmë në të njëjtën mënyrë. Fëmijë të dashur, a e provojmë ta shqiptojmë prap? G. Provone disa herë në shtëpitë juaja? E dallojmë, a është zanore apo është bashktingëllore? Shpejt do ta gjeni.
Provone? Gjë. Kjo shkron fëmi të dashur është bashk tinglore, sepse nuk ka zë, nuk mund të zgjasim zërin e saj, gjë. Kalojmë në pjesën tjetër. Tani e kuptuam se çfarë do të punojmë. Duke u bazuar në fotografit, neve do të shkruajmë fjalët. Cila është fotografia e parë? Çfarë ju bie ndërmend? Është kjo një xhaket? Sigurisht që po. Hajde provojmë. Po. Xhaketa. Sa shkronja i ka kjo fjalë? 1, 2, 3, 4, 5, 6 shkronja. Provoni në shtëpitë e juaja ta ndani në rrokje me ndihmën e hapave. Hajde provone, unë shpresoj se do t'ja dilni të gjithë. Po në fotografinë e dytë, cilën e kemi? E kemi një që është kjo? Mendoni pak? A e zbulon mësusja? Po. Panxhari. Lexoni të gjithë disa herë dhe vreni shqiptimin e shkronjës gjë. Ku është ajo? Është në mes të fjales. Po në fotografin tjetër, çfarë po vreni? Është një valigje. Hajde provojmë ta shkruajmë. Provoni të plotësoni kutizat e zbrazta me shkronjat. Valigje. E shifni? Tani këtu, në fund, e kemi shkronjen gjë. Shpresoj se ja dolet. Kalojmë të detyra tjetër. Edhe ju e keni në abetare. Po kush mund të jetë ky fëmijë i dashur? Çfar po bën ky njeri këtu? Si mund ta quajmë ne këtë njeri? Është i vjetër? Po. Atëherë ai thojnë xhaxha. Ky është një xhaxha. Po çfar po bën xhaxhai? Xhaxhai është duke prerë një xham. Shikoni ku e kemi xhamin. Është duke prerë, po pse e pret xhaxhai xhamin? Duhet t'ja përshtat dritareve në shtëpinë e tij. Dhe këtë gjagja, si mund t'a quajmë? Gjama prerës. Gjagjaj, gjama prerës. E keni vështru mirë fotografin? Hajde shpaf, qëfar po vreni edhe diçka tjetër? Kush është duke shikuar aty mbra pa fshehur azi gjagjajnë? Shikoni mirë, ja ku e kemi një gjugjt që po e vështron gjagjajnë se qëfar po bën e për cjell. A mund të shkruajmë tani fjallën gjugji? Provoni në kutizat e zbrazta ju? Ja. Gjugji. Fjalla gjugji ka dy shkronja gjë. A kalojmë të detyra tjetër? Çfarë na kërkon kjo detyrë? Kjo detyrë na kërkon vëmendje, fëmijë të dashur. Duhet të çarkojmë, na thotë, çarko. Po çfarë do të çarkojmë? Do të çarkojmë rrokjen, gja. Gje dhe gju. Në cilat rreshta? Në rreshtin e parë, çarkojmë në ngjyrë të kaltërt, rrokjet gja. Në të dytin me ngjyrë të kuqe, gje. Dhe në të tretin me ngjyrë të gjelbër, rrokjen gju. A provojmë së bashku? A jeni gati? Shpresoj se ngjyrat i keni afër vetës. Hajde provojmë. Tek fjala Ramadan. Ku e kemi rrokjen? Gja, ja ku e kemi. Po të fjala o gjak, ku e kemi rrokjen? Ja.
në mes të fjales. Po të fjala gjaket e kemi në fillim të fjales. Gjam, panxhar, gjagja, i kemi dy rrokje gja. Kalojmë tek ushtrimi radhës. Tek rrokja gje. E keni në dorë ngjyrën e kuqe? Hajde fillojmë së bashku. Valigje. Rrokja e fundit është gje. Gjezve. Rrokja e parë është gje. Gjep. Rrokja e parë. Dhe gongje, rrokja e fundit. Kalojmë të detyra tjetër, do t'a gjejmë rrokjen gju. Gjyrat të gjelbër ta në dorë. Hajde fmi, gju gj. E gjetëm rrokjen e parë. Gjungël, rrokja e parë prapë. Gjungë, gjubletë. Gjufkë. Shpresoj se e mbaruam edhe këtë detyrë së bashku. Kalojmë të detyra radhës. Fëmijë të dashur, kërkesa është kjo. Shqiptojmë sakt fjalet e shkruara. Neve do t'i kemi fjalet dhe të cila do të provojmë t'i shqiptojmë sakt. Duke u bazuar në fotografit. Dy fjalë të para janë këto. Ja ku e kemi një gjezve. E shqiptojmë. Gjezve. Dhe bëjmë dalimin e dy shkronjave. Me ndihmën e shqiptimit. Kjo është një gjethe. Kalojmë të fotografit të tjera. Këtu e kemi një gjepi, një gjep, gjepi. Dërsa këtu është gjeli. O gjaku, provojmë prapë. O gjaku, gjirafa. Me familjarët e juaj, me prindrit e juaj, do të provoni të ushtroni shqiptimin e këtyre dy tingujve me ndihmën e fotografive të ndryshme. Fëmijët e dashur, kaluam tek pjesa e detyrave. Në fletërat e juaja do të shkruani 2-3 reshta shkronjen gj e madhe e shtypit gj e vogël e shtypit dhe të dorës. Më pas, shkruani fjalë dhe fjali që përmbajnë shkronjen gj. I kemi 3 fotografi me ndihmën e të cilave mund të krijoni fjali. Mos harroni detyrat të shtëpis i bartni në mënyrë elektronike tek mësuesët e juaja. Fëmijë të dashur, kjo ishte e tëra për sot. Miru pafshim!